PPP. Pyetje personazheve nga pamfleti. Përshëndetje miq të PPP, armiq ose klikues të rastësishëm. Sot do të flasim për mirëqenie, do të flasim për ato që na bën mirë, për ato që nuk na bëjnë mirë dhe kush më mirë se sa Dorina Mema mund ta bëjë një gjë të tillë. Përshëndetje, shumë faleminderit që je sot në PPP. Faleminderit për ftesën dhe që gjetëm kohën që të ulemi. Po, më në fund. Se vërtet i fshihem komunikimit, po diku dhe duhet të flasësh për gamën e klientëve që të duan dhe të kërkojnë dhe thonë dil. Po, mbi të gjitha. Në emër të atyre, a ka mundësi Dorin ta dim, duke qenë se jemi edhe në muajin e Ramazanit, një pjesë e madhe e shqiptarëve janë musliman dhe agjërojnë, çfarë beneficesh ka agjërimi dhe cilat janë ushqimet që duhet përdoren jo vetëm në Ramazan, do më thonë jo vetëm në agjërim, dhe cilat janë ato që duhet të shmangen në mënyrë kategorike? Atëherë, nëse do flasim për dietën, fasting, e quajtur ndryshe dhe shkencërisht intermittent fasting, sepse ndërhyn në ku? Ndërhyn në sistemin solar natë diellore. Në shumë libra të vjetër, ndërhyn në sistemin diellor. Atëherë, nëse do projektojmë një dietë, në momentin që ti ke një dietë mëngjes drek dark, ti ndërhyn ku? Ku ndërhyn? Në kohën diellore. Ku lind dielli? Ah, në këtë aspekt, domethënë ti thua në sistemin diellor. Ah, shumë interesante. Kohor, po flasim sistemin diellor kohor. Po. Që do të thotë, kjo dietë lidhet edhe me atë që unë gjatë gjithë viteve të mia, nga viti 2013 e kam thënë që një tjetër element i dietës time që dallon nga të tjerët është dhe timely solar, pra koha diellore, që unë kam përdorur shumë. Por asaj kohe nuk mund t'i thoja dot që shikoj se ky kombinimi që unë kam bërë, që vjen nga fitnessi dhe kam marrë më të mirën e një ketoja, por kam eliminuar, sepse keto do të thon shumë edhe bazën e memorias. Por çfarë bën tjetër keto? Keto është gabim sepse ka disa, sidomos për diabetikët, sepse e çon trupin në proces ketoze. Çfarë ndodh në proces ketoze? Ku trupi e merr energjinë, sepse ne jetojmë për të prodhuar energji. Gjithë sistemi metabolik i hyjni shërben vetëm për të prodhuar energji dhe kur flem gjumë. Që të thotë, ky sistem energjie nuk merret më nga procesi i glukozës, por nga depozitat e diamit, nga adipoz të bazave lipide të diamit. Dhe kjo është gabim e sistemit të trupit. Ktu jemi në një gabim, që ne duhet ta ndryshojmë këtë rrugë metabolike. Sepse rruga metabolike që lidhet edhe me bazën e mirë funksionit të sistemit hormonal ka të bëjë me insulinën, që është proteina që sekretohet nga beta cells i pankreasit. Pra që duhet të stabilizojmë pjesën e funksionit metabolik dhe të dalim nga një batak ku jemi futur ndoshta edhe drejt një obeziteti. Pjesa intermittent fasting, pra agjërimi për në shqip. Po flasim për agjërimin, është shumë e mirë për sistemin e asaj që ne i themi gjendra thymës, që flitet shumë pak, por që është një nga gjendra dietike për sistemin imunitar, sepse ndikon në prodhimin e qelizave të cells, që na ndihmojnë në procesin fagocit për të eliminuar qeliza të këqija, por jo vetëm. Na ndihmon edhe për atë periudhën e pastrimit qelizor. Disa qeliza duhet të largohen nga trupi ynë, sepse kemi një proces rigjenerimi. Kemi procesën meiozë dhe meiozës, pra të ndarjes së qelizës në dy bija. Dhe ky proces është i vërtetueshëm, kur nuk ndalon në trupin tonë, pra që kemi nevojë edhe për një pauzë, një pauzë nutritive. Por nuk mundemi dot që këtë pauzë ta abuzojmë dhe ta bëjmë për proces dobësimi, sepse ka ditët e veta të vitit. Që do të thotë? Se mos kur jemi, përflasim kur jemi të mirë shëndetshëm, nuk përflasim kur jemi të diagnostifikuar me ndonjë kancer, sepse janë të tjera procedura që ne kryem, kur një person është diagnostifikuar me kancer, i përshtatet dieta totalisht edhe me time solarin, pra me kohën diellore. Dhe që na ndihmon dhe fasting. Po flasim për pjesën e një njeriu që po e shfrytëzon fasting, sot tashmë janë abuzimet, e atyre që ti po thoje më përpara që nuk janë dietolog, por pushesin, fasting të bën mirë. Më fal, mua më janë dashur 10 vjet për të ndërtuar këtë mas muskular. Dhe unë e humbas për 5 muaj këtë mas muskular sepse po bëj një diet fasting që të dobësohem. Atëherë çfarë bëra unë? Qeliza diamore nga ngjyra është e bardhë, qeliza muskulare është e kuqe. Po flasim se ky gjak atëherë u qarkullon në masën tuaj muskulare. Çfarë bën ky gjak rreth rrotull? Ky muskul çfarë bën rreth rrotull kockës nga anatomia? Po flasim një
po flas shumë thjesht, njerëzit të më kuptojnë. Që të kuptojnë, se kjo është qëllimi. Kjo kock, kërkon ushqim. Nga qarkullimi i gjakut, çfarë sjell ky gjak? Ushqimin, po. Kalcium. Boroni, potasium i kalcium. Pra janë rrugët e veta. Ku jemi ne në këtë proces fasting? Duke humbur muskul. A jemi në rregull duke humbur muskul? Çfarë është muskuli? Sekreti i gjatësisë. Mbajtja hartës kockore, ushqimi i saj, qarkullimi i gjakut. Pra muskulin ne nuk duhet ta humbim, po duhet ta ushqejmë dhe duhet të rigjenerojmë vazhdimisht. Dhe ne mund të pretendojmë që po bëjmë një dietë anti-aging. Pra në një dietë unë mund të bëj 30 funksione pozitive për klientët e mi. Ke ardhur që ke ardhur dhe të futesh. Ku? Për zorrën, trurit yt. Vazhdojmë tek zorra. Fasting është shumë e mirë për zorrën, po jo gjithmonë. Që ta bëjmë në një proces të zgjatur 5 muaj po bëj fasting dhe ku është orari që përkohet për të ushqyer probiotikët? Nuk është. Sepse ky orar është shumë i mirë për të eliminuar bakteret e këqija. Sepse nuk eliminohen bakteret. Janë tre elementë që na dëmtojnë shumë në jetën tonë përditshme dhe në procesin metabolik duke na shkaktuar dhe smundje. Për shembull, ka bërë shumë përshtypje sklerozës multiple, që shkaktohet nga një virus dhe është postuar tek një sit italian, sepse kam database-in e profesorëve të mi të epigenetikës dhe na sjellin lajmet vazhdimisht. Dhe ky virus që ta fusësh në një kavanoz, ta hedhësh këtë sklerozë multiple tek ata njerëz negativ që të harrojnë çfarë negativiteti po krijonin. E kupton, sepse ka dhe njerëz pozitiv që do bëjnë një agent pozitiv. Kur nga e keqja nxjerr të mirën. Jo, nga studimet, nëse studimet kanë. Jo, flas nga një gjë e keqe siç është kjo lloj smundje, ky lloj bakteri, të nxjerrësh më të mirën. Ai është virus dhe ne shikojmë që virus, bakteri, parazit, spores, fungus, pH-et e tyre ndikojnë negativisht duke shkaktuar komplikacione në shëndet, ku ne mund të shikojmë që kanë dhe pasoja akute, apo mund të klasifikojmë si smundje patologjika, dhe kjo është detyra mjekut, nuk është detyra jonë. Por kur ata punojnë me epigenetikën dhe bashkëpunojnë me ne, kemi një realizim, një shërim të menjëhershëm dhe një suport për pacientin, sepse janë hallkat. Nuk është detyra e mjekut kur këta njerëz pretendojnë se janë të keq informuar që do bëj dietë. Jo, mjeku e ka mbaruar detyrën e tij, të ka nxjerrë nga një operacion, nga një kirurgji, të ka dhënë një recetë farmaceutike, ku nuk është detyra jonë që të prekim në tapetin farmaceutik, sepse un po studioj tjetër gjë. Tashmë kam marr orientimin e bioteknologut, jam bioteknolog legalisht me universitet, por atë që dua të bëj është inxhinier gjenetike. Ndërsa, Herbal Medical School, nutricionin që i kam bërë me specializime gjatë kohës kur bëja dhe fitness në Europë që ishin leksione, këta tregojnë, sipas profesorëve, që dieta e dietologjisë gjatë gjithë kohës duhet patjetër rinovuar. Pse? Sepse ndryshon toka, ndryshojnë bimët, ndryshon sjellja njerëzore, ndryshon ambienti, environment, ku këto ndryshime sillnin shprehim genetike dhe në fund u quajt epigenetik studimi. Një shprehis genetike kundrejt ambientit ku ne jetojmë. Dhe thash, okay, po futem të bëj specializimin e epigenetikës që ishte shumë i bukur dhe shumë i nevojshëm dhe shumë frytëdhënës tek pacientët. Që presin një dietologji që i ndihmon ata në atë që kërkojnë dhe i bie shkurt. Pra, nuk shajmë çfarë ndodhi, por kemi zgjedhje. Nuk kopjojmë tregun, por kemi zhvillim, kemi studim dhe testime dhe një rezultat të nxjerr. Sikurse unë sot them që Shqipëria vuan nga mungesa e boronit. Pra, është një karakteristikë random, e cila nëse lidhet në një studim statistikor, unë mund të marr të bëj një studim statistikor, ta hedh në organet kompetente të Europës dhe dihet që këto studime ka përdorur nga MEMA, nga database-i epigenetikës, sikurse po e bën Italia. Por dua edhe pak kohë sepse dua një numër më të madh skanimesh. Me që jemi tek tregu. Në treg shohim që dietologët po mbijnë si kërputat pas shiut, domethënë. Kemi më shumë dietolog sesa njerëz që duan dobësohen për hir të vërtetës, ose mund të shohësh për shembull njerëz që kanë shumë sukses në rrjetet sociale, si njerëz që kanë vullnet për të stërvitur etj. Ata bëhen dietolog krejt papritur
ose ke për shembull këto variantet e dietave që cilin ushqimin në shtëpi, tani konsumatori ose po themi pacienti, se në fakt nuk është as klient jo, po është pacient se ke të bësh me shëndetin e njerëzit. Tani ky pacient që të mos shkojë si ciapi te kasapi, si mund të orientohet se cili është dietologu i duhur, dieta që duhet ndjeki, stërvitja e duhur, ti çka këshille ke për ne të vdekshmit? E dini pse njerëzit përfundojnë në spitale? Shkaktar jemi ne. Dietologët. Pikërisht. Tregu, gastronomët, ushqimi. Nëse ti do arrijë të haje një pjatë krudo, dhe krudo nuk është e kuruar me batitar. Nëse ti ke toksina dhe ha një pesh që ka shumë mërkur, i do bësh me pullat kuqe, do thuash me helmoj peshku dhe do përfundosh në spital e helmuar, sepse kontakt i toksinës me mërkurin e peshkut sjell formul kimike arsenik. Që do thot? Helm. Që do thot? Kjo është database i shkollës tonë, nuk e kanë detyrë njerëzit që ta dinë, sepse janë tre lloje kimish, dy fizika që po bëjmë. Por, domethënë, mua më ndihmon që i ndihmoj shumë klientët e mi, studime. Dhe që ndodh? Ndodh që duhet e para ndërgjegjësimi personal. Sa e do ti shqiptarin atë që të rrethon dhe këtë treg që ti po ofron, atë që ti di të bësh më mirë. Po jo, mund të jenë për shembull me parimin asgjë personale, just business, thjesht business. Nuk është business shëndeti, sepse nuk na ka sjell leku në këtë botë. Është portokall, kështu që duhet ta kuptojnë që çfarë jep do marrësh. Ju e quani karma. Ne e quajmë The Shadow of Three, që është pjesa e në momentin kur treshin e vendos me treshin me hijen e vet delteta që është infiniti. Është numerologjia, shkencë tjetër ajo. Është the religion anatomy. Ajo që është më rëndësishme për pjesën e tregut, tregu duhet të zhvillohet, tregu duhet të vazhdojë. Unë nuk kam kohë të bëj gastronomin dhe të gatuaj. Më duhet patjetër një kuzhinë shumë e mirë, më duhet një vajzë, një grua, një burrë që e ka pasion gatuan, është sensibël ndaj asaj që jep klientëve, e lan ushqimin me ujë me sodë, kupton çfarë janë pesticidat, dëgjon dorinën kur dorina thot kujdes me toksinat. Kujdes me endotoksinat, kujdes me ezotoksinat, kujdes të ruani probiotikët, ushqeni me prebiotik dhe postbiotik, që juve duhet pa tjetër ta keni këtë gamë në pjatën tuaj. Dhe çfarë ndodh? Unë që të bëj një proces dhe kvajzat që duhet pa tjetër të ndryshoj metabolizmin e tyre, pra të ndryshosh urdhërin metabolik, mua më duhet një dietë perfekte dhe duhet ta bësh vetë. Në momentin kur klienti nuk është ndërgjegjësuar, tjetër gjë koha. Ke mundësi, ke shtëpi, bën pazarët, ke një nën në shtëpi, apo një djalë që ka një bashorte në shtëpi, mësoni, çfarë kam shkruar mësojeni për vete, sepse do ja lini fëmijëve, do gatuani për fëmijët, pra është një edukat familjare, dhe kjo do ju heqë nga spitalet, pra çfarë roli kemi në, profesorin, o sa të ndërgjegjës shumë duhet jemi në, po kjo është ndërgjegje personal, duhet jesh shumë pozitiv, duhet jesh shumë i dashur me njerëzit atu, që mos të ofrosh në unë nga viti 2012 deri më sot, shumë biznese duhet kisha hapur, për asnjëra nuk ishte perfekte për transformimin e trupit, sepse të gjitha dhe atje ku ti mendojnë që do gjesh një suplement shumë të mirë, kanë laku në vetë. Dhe çfarë kërkon dorina kur bën një reklam? Unë jam bërë si AKU-ja. Unë kërkoj certifikatat e origjinës. Me kam bërë këtë gjithmonë. Të lutem certifikatat e origjinës, si e prodhon, ku është prodhuar, nga ku vjen, datën e skadencës. Dhe kur unë i them jo, diçka e shikoj që e poston dikush tjetër, po nuk e ndaloj dot këtë. Nuk mundemi, sepse jo, po si ta dalloj, po them në këtë botë konsumatorit, domethënë në këtë botë ke një stam që e ka lindja e largët japonezët, që është e zeza me një pikë të bardhë, të vogël dhe e bardha me një pikë. Yang, po. Kjo është e pashmangshme në këtë botë. Kjo është e pashmangshme, po atë që ti mund të sugjerosh popullit tënd është ikra. Që thuhet në gjuhën arabe, leco. Por është dhe në gjuhën tjetër. Është dhe në gjuhën tjetër dhe në gjuhën tjetër. Dhe atë që ka bërë shkenca e ka zbatuar këtë fjalë, dhe çfarë ka lexuar? Shprehin genetike. Çfarë sjell shprehja genetike? Informacionin tënd personal. Këtu kam shportën që një dietolog i mirë klinik që ka studiuar e ka informacionin e shportës. Herbal Medical School që kam, sepse unë nuk e mbaj dot database-in të gjithë në tru, dhe çfarë bëj unë? Mbaj librat. Më ka ndodhur dhe e them sot, nuk e di a është turp. Kur s'kam vjedhur gjë, po unë kam vjedhur libra. Sepse nuk shiteshin. Dhe më duhej. Është një Herbal Medical School shumë i vjetër.
Një mjenë gjithë të thëtreshet, më duhej. Dhe qërë të thotë? 1983 apo 1883? 1983. Së që ka shumë i vjetër? Jo. Apo botimin? A i kam bledhur informacionet. A, guptova. Kam bledhur informacionet e librave të vjetër që sot janë modifikuar. Ti nuk e kupton, ti e shikon të kilaci i veshit helikrisiumit. Helikrisiumi është imortale. Lufton çdo bakter që po shqetson metabolizmin tënd. Helikobakterin e lufton. Oh. Shekja kolin, streptokokun e largon, që njerëzit ndoshta e kanë shumë problem dhe nuk munden dot të përdorin nga komplikacionet e tjera shëndetësore, nuk munden dot të përdorin antibiotikët, nuk abuzojnë dot më me antibiotikë janë ndërzuar. Dhe ku duhet kalojmë? Duhet kalojmë te një dietë fantastike, që është antibakteriale. Më kupton? Atë po thoja që parë që ma ndërpreve me pyetjen e tregut, sepse nuk na intereson shumë të flasim negativisht nuk është e imja. Me Dorino një gjithmonë do flisnim pozitivisht. Lira i negativin të marrë atë që meriton, me shtruaj si gjithmonë do marrë atë që meriton. Po, kam hallin, domethënë, si ta kuptojnë njerëzit se kush është i duhuri? Një pyetje do t'i bëni. Si e ndërton dietën? Mos marrim në çështje. Okej, bëjini një pyetje, si e ndërton dietën? Nëse dieta është ndërtuar në bazë sintetizimit proteinik që vjen nga RNA-ja nga DNA-ja juaj, është okay. Nëse dieta është ndërtuar në bazë një timit solar, ti nuk mundesh dot. Ti mund të hash dhe 5 herë në ditë se do të ngresh një bazë muskulare. Han çdo 3 orë sepse po bën muskuj. Një bodybuilding han çdo 3 orë, është okay. Në momentin që ky bodybuilding, marrim një shembull, nuk po marrim vetëm obezitetin si gjithmonë. Ky djalë ka presion të lartë gjaku. Në momentin që ka një tension të lartë gjaku, vazhdon dhe han ushqime me sodium në darkë. Më fal, në shkencën e dietologjisë klinike, a është bateria e presionit? Cilat janë ushqimet me sodium? Marrim domatet. Bateria e presionit të gjakut. A është natrium, kalium? Ndikojnë edhe mejonet e kalciumit, po është e komplikuar, e tregojmë më vonë atë. Tani, ky sodium dhe potasium, po e them ndryshe që ju i lexoni në legjendat që kanë paketimet e ushqimeve. Ne i themi legjend sepse ka informacionin ton. Është database informacionit. Në këtë moment kur ti shikon potasium dhe sodium, çfarë do sodiumi tek një njerëz që ka lëvizje të tensionit mbas orës 3 të drekës në dietë? Çfarë po kërkon aty? Ky është gabim. Nuk duhet domethënë. Ky nuk është profesionist. Pra ky është një njerëz që po bën një dietë ja gjithve njësoj edhe të mbëjë vetëm. Pra ky është halli sepse këto domethënë ja bën dieta që janë të gjithë njësoj. Po halli është se çka ke ti nuk ka mund. Të gjithë keni telefon në dorë. Të gjithë keni TikTokun për të parë, mos shikoni TikTokun, por lexoni dhe studioni. Madje ka dietolog, më i famshëm ka qenë një francez, mos gaboj, që të këshillonte dietën në bazë të grupit të gjakut. Kan qenë vitet 2000 për grupin e gjakut i ka pas javuja. Në 2003-2004, në 2004 unë kam pas punuar te tender ushqimit spitalit. Kam pas pozicionin asistentja e bioteknologes ku zgjidhnim database-in që kishim konkret të ushqimeve që do futeshin në kazanin e madh për të bërë atë supën për shemb. Ku merrej kripa, ku merrej perimja, ku merrej dhe pula, mishi. Dhe unë studioja tregun dhe bënim zgjedhjet. Dhe kishte një pozitivitet shefja që ishte atje dhe më thoshta, shikoj edhe cilësinë, jo vetëm çmimin, dhe më sill fletorigjinën e mallit. M'pëlqen ta. Sepse ata janë të smurë dhe pretendojnë që me këtë ushqim do shërojnë. Do shërojnë. Tjetër gjë pastaj se sa vjen pagesa e shtetit që bëhen nuk i futemi asaj pjesë. Raportet e asaj që shteti do t'i japi dhe të ngrej mirëqenien e çfarë i ofron pacientëve. Në këtë moment kur ne zgjedhim ushqimet, ne duhet të shikojmë tregun. Kur ne nuk e kontrollojmë tregun, se çfarë pasurie ka ky treg? Kush janë pesticidet në këtë tokë që mua m'dalin me toksina i gjithë database-i lushnjës që kam skanuar? Toksina nuk do të thotë që është ajo që ti pinë të kjo ujti dhe mund tjetë molekula toksinës këtu. Jo. Toksina është dhe në ajer, me sasi shumë vogle, por ngrihet nga, shfryhet nga bimet që kanë shumë pesticide. Shfryn. Dhe kjo se onë do të thotë që ka shumë. Kush ka tjetër? Po të flasim për Elbasanin.
Nga metalurgjiku besoj. Po mos flasim pastaj për një matje të grimçave radioaktive që nuk më takon mua të flas, sepse shumë e rrezikshme të flasësh për radioaktivitetin, por un kam një pyetje për të bërë. A kemi ne grimca radioaktive në ajrin ton? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme për juve. Dhe a kemi ne këtu të futur në Shqipëri frekuencën e 5G-s, e cila unë kam postuar dhe do ta ripostoj në faqen që ta keni? Çfarë është një tabelë e vendosur në një shtyllë të 5G-s? Çfarë thot? Dëmton sistemin nervor. Dëmton? Mos e bëhet kjo atëra. Atëherë, ky telefon punon dhe me 3G dhe me 4G. Shpejtësia 4G-s për ne është e mjaftueshme që të merremi vesh. Por satelitat lart nuk shpresin dot poshtë për informacionin e tyre me 4G, duhet 5G-ja për ta. Pra që është një veprim. Po flas më tepër se ç'duhet, më duket, që ne duhet ta paguajmë këtë haraç, sepse dikush kërkon që të veproj poshtë nëpërmjet kësaj vale. Dhe kjo val nuk po na shërben në fare, sepse 4G-ja e bën shumë mirë punën. Dhe te kanadianin, shkolla e kanadeze, kemi një profesor, më duket, i kam parë një material aty, ma ka sjell dikush, sepse që ta dish ka shumë zënë ashtu që kanë qef studimet dhe vin tek rrjeti im social dhe më sjellin. Kam lexuar këtë, shikoje këtë, kemi bërë këtë, profesori tha këtë dhe më ka pëlqyer shumë ai profesor, është profesori huaj. Do lënë një takim me atë dhe do ta bëj një bisedë. Dhe ai e kishte këtë fjali që kam unë. Kur 3G dhe 4G ja bëjmë punën, për çfarë na shërben 5G? Dhe kjo është një pyetje që ju duhet ta mendoni thellë. Ka shumë njerëz që kanë probleme sot me sistemin nervor. Ka shumë njerëz që dikur kanë pasur probleme me një nerv sciatik dhe sot i është theksuar. Jeni të sigurt që këtë e keni dhurat nga 5G? Jeni të sigurt që mendimet shkurtohen, mendimi i gjatë dhe mendimi i shkurtër. Nëse ekziston një agjent që kërkon që të bëj ulja në popullsisë, ajo të parën do godasi mendjen tuaj dhe zhvillimin dhe intelektin tuaj. Zhvillimin e intelekti ulen. Preket. Sistemi nervor preket. Nuk vret. Por kjo është të vrasin për së gjalli. Dhe ndoshta dalin nga dal. Sepse, dhe ai pesticid që unë të thashë po bëja studimet, dhe e folëm pak më parë, ka dal nga koha e nazistëve dhe është akoma në treg. Ku e gjejmë në Amazon? Ku hidhet? Lyhet molla jeshile, lyhet brokoli. Të gjitha ushqimet që presupozohet të bëjnë mirë. Shitro. Duhet një orë ta lësh në ujë me sod, që kemi testuar me disa nxënës që kam, për të parë që është larguar plotësisht. Po kush është ai individ, dhe ai kuzhinier, dhe ai gastronom që ka kohë, edhe kohën se mund ta ketë edhe pozitivitetin, dashurinë për klientët, që ti lërë në ujë me sod, sepse vjen vakti tjetër, vjen koha tjetër. Por çfarë do ky pesticid në treg? Pra ne po flasim që ta rregullojmë ne njerëzimin e njerëzit me njëri tjetrin, sikur nuk ekziston shteti. Kush është roli i shtetit këtu? Dhe këtu njerëzit do kuptojmë pse Dorina është kundër. Sepse kur nuk ekziston e vogla, këta janë gjërat e vogla minimale, pozitive të mbarvajtjes së jetës tonë. Për mos përfunduar në spital për toksina, gjëja më e thjeshtë, për helmime, gjëja më e thjeshtë, të rrisim fëmijët tanë në një shëndet të plotë dhe të kemi kohë të kërkojmë dhe llogari për studimet, no? Okej, po luftojmë të heqim TikTokun, unë kam abandonuar TikTokun. Është ky është sensibilizimi im si Dorin. TikToku është për një tjetër. Ka një vit që as nuk e kam përdorur absolutisht dhe e parë çfarë bëj aty nuk është për intelektin, për aurën time, për energjinë. Unë jetoj në tjetër frekuencë. Frekuenca ime rre vertikalisht, jo horizontalisht. Dhe kur nuk do marrin energjinë time agjentat horizontale, nuk do ndikojnë asnjëherë. Çfarë është e keqja se unë shikoj gjithmonë fundin e tunelit? Kjo është psikologjia e Dorinës, fundi i tunelit. Me që jemi ke teoritë konspirative. Pa, më thoj. Me që u futëm pak tek teoritë konspirative. Ekziston një teori që, duke qenë se grave shtatë zëna, jepet paraprakisht acid folik. Thuhet që acidi folik nuk gjendet në natyrë në asnjë bim, edhe në fakt po shohim thonë që ndikon. Acidi folik ja shikon hajrin në thonjza në gjatë depresionit postpartum. Dhe në fakt po shohim që po bëhet nami sapo lindin nënat që kanë një problem diçka
Nuk duhet i përmend pastaj rastet që i vrasin, i lënë, i hedhin plera në lumë etj etj. Sa e vërtet është kjo? Vërtet ndikon acidi folik gjithçka? Ne kemi marrë acidin folik në fakt gjatë shtatzanisë. Depresiona ajo që ndikon më tepër është lithiumi. Që ju as nuk e njihni dhe as nuk e folur askush për ju që mund gjendet te pistakio, për shkakun që i keni në dieta. Por dhe në lithiumi kur i kalon në depozitat që shkon plus 100, pra po themi, është toksifikues. Lithiumi përdoret nga ku gjendet tjetër përveç pistakios? Lithium per, personat ka pak asparagu, gjendet tek edhe faret e pishës kanë pak lithium, gjendet edhe tek ushqime me bazë proteinike, po me nanogram shumë pak. Që mos t'i përsërisim këto mish peshk. Po flasim për folikun. Më radhë ishte që ti themi folat. Janë dy forma të vitaminave dhe të mineraleve që duhet të kuptoni. Gjendet në natyrë? Gjendet në natyrë përderisa është ku gjendet tek preshi? Se ka ca ide që gjendet tek preshi. Jo. Kuptimin e parë. Kjo është shumë e vërtetë. Po, është e vërtetë. Dhe sistemi im nxjerr kur shikojmë bën që është në B9, që është në teprice, e nxjerr intolerante. Pra intoleranca nuk ka lidhje me stomakun tuaj dhe dëshirën tuaj, ju bën mirë apo s'ju bën mirë, por ka lidhje, paktën e jona është smart system, ka lidhje me atë që ti ke në teprice, aty ku gjendet ne e heqim nga sistemi. Ose kur ke toksina ne e heqim nga sistemi ushqimet që kanë mërkur. Sepse e heq vetë organizmi, ëh? E sistemi jon kur bëjmë një bazë database intolerancë. Sistemi juaj. Kjo është intoleranca, nëse njerëzit do kuptojnë se çfarë është intoleranca. Dhe listat ushqimore nuk kanë database shkencor dhe unë nuk i praktikoj dhe nuk i qas fare. Pra intoleranca ka lidhje me sistemin tënd aktual, pragmatik, të matjeve të mikronutrientëve. Kemi një database në dietologji. Makronutrient, mikronutrient, nanonutrient. Pra duhet kemi një balans të tyre, ku i gjejmë? I gjejmë në natyrë, i gjejmë tek sporta, i gjejmë tek ushqimet, i gjejmë tek ato që ju quani bazat proteinike shtazore, pra i gjejmë tek mishi, tek peshku. O suplementet? Kula. Rekomandohet të merrni? Baza suplementeve duhet jetë, ajo është tregu, pra që të thash, është shumë e vështirë që të gjejmë disa firma dhe brende që janë të certifikuara dhe certifikimet kanë dhe një informacion mbrapa, ato që ju quani ato vizat, kanë disa numra. Po, barkodi. Barkodi ka informacionin edhe të cilësisë, që nga numri parë që vendoset, dhe nga bazat e lëndëve të para molekulare. Sepse, kur ti pretendon që ti këtë suplement e ke bimor, ai duhet të jetë i certifikuar nga organet kompetente. Dhe undaj nuk po bëj dot një brand timin, kam 15 vjet, sepse duaj që të bëj një brand të sakt, të eci me tregun dhe të rritet me tregun dhe të jetë aty gjithmonë i sakt, 100% dhe fair me popullin. Oh. Më e dëshuroj shumë fairin dhe të vërtetën. Logoja ime është mos ndiq turmën, por ndiq të vërtetën. Dhe jeta do jetë gjithmonë dritë dhe kur nuk do e pengoj dot asgjë nuk e mund. Asgjë nuk e mund. Në momentin që ti shikon edhe në bazën profesionale që ndjek të drejtën të vërtetën, ke shumë mjek që kanë dhënë dhe dorëheqje, se kanë dashur që të ndjekin dhe të mbrojnë të vërtetën. Janë të adhurueshëm, për mua janë heronj. Pa diskutim që po. Ndërsa pjesa e abuzimit të bazave suplementare me tregun, ato janë ato që mbushin spital. Janë pjesa agjendës që çojnë njerëzit drejt degradimit shëndetësor. Dhe duhet kemi parasysh që duhet patjetër ti kontrollojmë ato pulla që ju shikoni e thën trash, lexojini, ktheheni pas, klikoni çfarë është certifikimi i Demeter, çfarë është ISO, çfarë është bio, futuni dhe lexoni, si ta nënkuptojmë barkodin. Nëse ju mësoni këtë, ju keni mësuar se si të ruani veten nga abuzimet e tregut, dakord? Pra do lexojmë etiketën pas. E para, e dyta. Këshilla numër 1 kjo, lexoni etiketat. E dyta, duhet i rikthehet populli dhe nuk është turp të punosh me tokën, të bësh bujk, të punosh në bujësi, është krenari, të marrësh pula, të nxjerrësh vezë bio, nuk është turp, është krenari. Nuk kam kohë se jam e studime, të mbyll edhe masterin e inxhinierisë genetike dhe dua ta bëj një ferm të vogël timen. Ferm, ferm. Ferm, dhe duat e një fermë kërmish. Janë shumë të mirë, po. Janë shumë të qyshëm. Janë edhe të ushqyshëm, janë shumë të ushqyshëm. Janë vlera, sepse kanë dhe proteinën që ju ndihmon për ligamentet. Për kyçet, për gjunjën. Dhe, qëfar ndot?
tjetër, pjesa e vitaminave që po më thoje janë të dy formave. Kur ti shikon nan makronutrient, mikronutrient dhe nanonutrient që duhet të studiosh, ti shikon që janë dy forma. Forma e vitaminave, si pas përthithje, se i kemi përthithje të treqme në ujë, kemi dhe të treqme në bazat diamore, pra liposomale, dhe duhet të njohësh dhe ato që janë të formës aktiva. Dhe duke qenë një vitaminë përcaktuar B9, ajo gjendet në natyrë. Çfarë gjendet në natyrë është e balancuar në trupin tonë, sepse ne jemi makineria perfekte që i përgjigjemi ambientit duke njohur çdo element të tokës. E kemi në trup. Për shembull, do të them një kuriozitet. Lithiumi përdoret nga Elon Musk për të ndërtuar bateritë e makinave të tij. Po kështu edhe vanadiumi. A dini çfarë është vanadiumi? Ja. E keni në tabelën e elementeve të mineraleve. Vanadiumi gjendet tek aragosta. Është shumë e shtrenjtë, e kushtueshme, as nuk e diskutoj për stresin e mesme, ndoshta një herë në muaj mund ta konsumojnë. Edhe ngjyrën e ndryshon aragosta në qoftë se. Po, e kam parasysh. Është fuqia e vanadiumit për të ndihmuar pankreasin për sekretimin e insulinës ndihmon shumë diabetikët. Po, është pra një protektiv kundër insulinorezistentët. Sikurse janë edhe disa bimë tjera, siç është berberina, siç mund të jetë uzoxantina, siç mund të jetë minerali krom, i cili është edhe shumë i mirë për detoksin e zorrës, që e gjem tek brokoli për shembull, por një njeri me tiroide nuk e konsumon dot brokolin. Dhe duhet i heqim kërcjellin dhe i marrim vetëm lulen sipër. Çfarë ka lulja sipër e brokolit deri në 60 gradë jo më tepër, pra në ambull, ka dhe sulforaphanin, që është antioksidant, kundër plakjes, kundër degenerimit të mitrës dhe zhvillimit të çisteve për të veshur mesoret. Pra ju i mbron dhe shumë femrat kundër kancerit të mitrës dhe murin e mitrës. Pra që ka shumë pozitiv. Po. Pra pse ta heqim totalisht? Një dietolog i mirë që ka studiuar çfarë bën? Bën selektimin dhe e mëson, po këtë nuk e bën dot një dietolog ta gatuaj ta bëj vet. Këtë e para duhet ta bëj vet personi që kërkon të ndryshojë urdhrin metabolik dhe të dalë nga një batak sëmundje, nga një batak që kjo sëmundje është komplikuar dhe nga mbipesha, është komplikuar dhe nga jeta sedentare, problematikat se duhet punojnë 12 orë në ditë, nuk kanë kohë që të bëjnë sport, pa. Që t'i përgjigjen trupit pa, me. Po, për shembull, për dembelët çka këshillon ti, për shembull? Për dembelët ose për dembelët ose për ata që nuk kanë mundësinë e kohës fizike, se koha sot është bërë më shtrencari. Për dembelët këshillojnë që këshillojnë zakonisht profesorët e mi që të ngjiten me ata tek divani dhe të vazhdojnë të qëndrojnë dembel. Come on, është bota shumë e bukur, është jeta shumë e bukur. Dhe për vajzat që janë në ankth, në depresion, është bota shumë e madhe. Do të thënë, duhet të dalë e kemi tek faqja 4 e analizës epigenetike, më ka bërë shumë përshtypje në fillim kur isha duke mësuar. Po. Pse është dhe emocioni në sistemin energjetik? Emocioni ishte më problematiko. Dhe pyeta profesorin dhe mi Gjerman, po emocionit që farim këtu? E lëm shkencërisht sistemin hormonal, tha, e lëm shkencërisht sistemin endokrin, zhvillimin e serotoninës, lirimin e dopaminës, i lëm këto. Emocionalisht. Kër kjo njeri është njeri emocional, që farë sjell? Sjell batakun e guackës. Guacka të demoralizon, të izolon, nga eksplorimi, i asaj që ti duhet jetosh, i asaj që ti duhet kuqësh, i asaj që ti duhet sfidosh. Dhe duke u mbyllur ndodhet edhe depresioni. Po patjetër, sepse sjellin njëra tjetrën. Dhe çfarë sjell tjetër? Dhe humbjen tënde, ekonominë tënde, zhvillimin tënd dhe ti duhet gjesh dhe veten. Sepse në këtë jetë kemi një segment kohor për të zhvilluar në këtë kohë. Ne themi që leku nuk është asgjë, pse? Sepse ti lekun mund i bësh për 24 orë nëse ti gjen çfarë je talent. Më kupton? Po. Nuk studion veten, një njeri që nuk studion veten, si mund pretendoj unë, kur ti nuk e studiuar veten, gushia, si mund pretendoj që ti të studiosh këto materiale libri që unë mund të t'i falë ty? Libra që unë kam në shtëpi unë t'i falë, që i kam bledhur nga gjithë bota. Ba. Por ti nuk e studion dot, sepse ti nuk i aftë të studiosh veten. Pra duhet të dalësh dhe të punosh me veten dhe ta dashurosh veten, të dalësh nga një batak emocional që të mbyll, dhe të vulosh. Me që jemi drejt fundit, një dietë, ose më saktë, sekreti një diete për të mos u plakur. Cili do ishte? Uji. Po? Atëherë.
Me fjalë shumë të thjeshta, se sot më ke bërë fizik, kimi, do shkoj të shoh ëndra me Einstein. Kjo jona duhet jetë podcast, më fal. Podcast për çdo javë. Dhe jam e bindur që do të ta kërkojnë shikuesit. Pse? Sepse ka shumë, dhe të korrigjojmë në gabimet dhe kish kuptimet që kanë në shumë posje. Për shembull, dëgjoja diku që thoshte palestra nuk të dobson. Më fal, po si dobsohet Dorina, mbasi kam abuzuar në 2 muaj e mbyllur aty mbi studimet e mia. Shkoj edhe për 3 ditë bëj definimin e abdominales, që më ishte veshur. Po. Vetëm me palestër. Sepse i kam testuar. Sepse kam testuar dhe grupet e vajzave. Rinia po flasim. Atëherë, si ti jesh gjithmonë? Pse Dorina është e suksesshme? Pse Dorina është e suksesshme? Sepse teston. Nëse nuk funksionon kjo dietë, ti do të thuash Dorina nuk po të pson. Okej, them sill pjatat. Ti thua po jo, pjatat nuk ti sill se nuk e kam bërë. Atëherë është gabimi jot. Nuk e vullnet jashtë sistemit. Në momentin kur ti sill pjatat, unë shikoj, nuk është për këtë sistem dietik. Ku kalojmë? Nuk është për sistemin dietik me bazë proteinike të lartë. Kalojmë tek dietat fleksitariane. Shikojmë pjesën e sistemit endokrin, shikojmë pjesën e sistemit të yndyrnave, të acidëve yndyrore, kush i mungon? Ku e bën lakun kjo ke sistemi hormonal? Pra ti po thua, që secili e ka të ndryshme sekretin e dietës së rinjes. Në përthamen që lizora lindi me 2 metra ADN, do thua është ku është fshehur. Atë të magjin këto që thonë që nuk ka forcë divine. Forcë hyjnore, po. Flasim tjetrën, që e kam dhe pyetje tek këto personat që unë has në shkencë ateistë. Dakor, unë këto pyetje i bëj dhe kryej bisedë me ta. Në pjesën tjetër është tek pjesa e dietës anti-aging kemi një linjë shumë të gjatë. Unë nuk mundem dot të jap një kohë dhe të them që ti nuk të plakesh. Në vdekje nuk e eliminojmë dot. Unë jam shumë e lumtur sot me agendat që shikoj, që vdekje nuk e eliminojmë dot. Jam shumë e lumtur sot që materialet që nga Religion Anatomy që kanë filluar studimet në 2010-an. Unë do të isha arkeologe në fakt, me vendet që kanë mbledhur materialet dhe grupet që unë kam pasur. Dhe duke ditur se çfarë është trashëguar, çfarë është fshehur dhe realisht çfarë kërkohet, sikurse po gërmojnë sot në Sarand. Gërmotare, gërmose do gjesh jenin e ngordhur. Po çfarë po gërmojnë? Bëhet shumë qefi që ekziston vdekja. Po çfarë po gërmojnë sot në Sarand? Më bëhet shumë qefi që ekziston riciklimi, më bëhet shumë qefi që femra është mbarëse e fuqisë së Zotit të vështirësisë. Kemi shumë pushtet. E dua shumë femrën, nuk di dal kur kundra. Çdo lloj mentaliteti të ket, do e pranoj atë mentalitet që ka, po nga un ka tolerancën e plot. Dhe mbështetjen e plot. Më bëhet shumë qefi që informacioni ynë genetik, ku gjatësia ADN-s, e dini sa është? 2 metra sigurisht. Është bërë një studim për jetën në një bërtham qelizore për gjithë qelizat, flitet që ngjitesh 100.000 herë në hëndë zbret prap. Po, çdo e postoj është një gjë shumë. Ai që është gjatësia e ADN-s, ku mund të fshihet ajo tek unë? Son 155. Dhe kjo është ajo fjala ikra, lexo sepse është e shkruar dhe po nuk është vetëm në gjuhën arabe ikra. Është në shumë gjuhë. Dhe ne lexojmë shprehjen genetike dhe kjo është epigenetika, leximi shprehjes genetike dhe nga këto studime arkeologjike që më kanë pasur shumë qejf, që ishte pasionim personal, më ka lidhur dhe më dha një përgjigje që Dorin qëndron epigenetik. Dhe unë ngula aty ku njerëzit dhe dy dietolog që unë i kam falur, pse ndoshta kanë pasur nga ignoranca e kohës, e quanin me shtrim sistemin. Janë shumë gabim. Janë shumë gabim sepse unë kam nxjerr shumë klient nga pataku i smundjeve dhe të nxjerr database-i herbal medical, pra bimët, ushqimi, sistemi i time-it solar, pra so. Sistemi diellor, të nxjerrë nga pataku i smundjes është bekim. Që s'ka lidhje fare as me çmimet që bëjnë këto për operacionet, nuk ka lidhje fare as nga ana ekonomike, që është shumë e lirë. Është vetëm koha ime që nuk kam më fuqi që ti punoj të gjitha, sepse më duhet patjetër të bëj këtë master të inxhinierisë genetike për një plan që kam 2027-ën. Dhe atë që kam krijuar e kam ndërtuar gjithçka vetë, dhe kjo është krenaria ime, sepse jetën e kam ndërtuar vetë. Me që ke ndërtuar jetën vetë, do ta ndodhim me pyetjen e fundit. Unë jam gjithmonë e mendimit që pas një femre suksesshme fshihet një jetë shumë e vështirë. Ekstrem. Ishte e vështirë. Ekstrem. Por ti e dola. E di ku ç'është problemi në këtë botë. Në sulme nuk e marrim nga ata të panjohurit. Jo, ndoshta prapa nga ai që ke afër, pa diskutim. Për ata un kam marr mesazhe në Facebook, i idhullim.
Po, Almodovar madje ka patur një shprehje shumë të bukur në një prej filmave të tij, për mua është regjizori më i mirë në botë. Ka patur një shprehje shumë të bukur. I besoj shumë mirësisë së të panjohurve. Kështu që unë mendoj që me këtë ta mbyllim. Edhe unë i besoj shumë mirësisë së të panjohurve. Por madhështia ime qëndron tek falja. Unë i kam falur gjithë. Jo, madhështia jote qëndron, me sa kuptoj, tek vullneti yt. Ti je një femër që studion, një femër që kur ke një qëllim, quajë të arritur pa e nisur akoma, dhe për mua ky është çelësi i suksesit. Çelësi i suksesit të jetës është që çdo ditë që çohani duhet çohani me një plan të ri dhe të keni planet tuaja. Vetëm atëherë ju do jeni dhe të famshëm. Nuk mund të jesh dot i famshëm duke shar tjetrën. Nuk mund të jesh dot me vlera duke u marrë me tjetrën, duke bërë punë. Për shembull, një lag që shikoj në gazetari, nuk mundesh dot të gjykosh ti si gazetar. Ti ke për detyrë të raportosh lajmin. Raportosh, është e vërtetë. Pra që do të thotë, nëse njeriu arrin të kuptojë ç'po bën dhe të bëjë një profesion që është i aftë, ta bëj, ta studioj dhe ta dëshuroj, ato do ketë shumë sukses. Dhe mendoj se suksesi njeriut është tek projektimi planeve. Nuk ka rëndësi nëse dështoni, projektoni tunelin tuaj, vazhdoni rrugën tuaj. Nëse të tjerët e duan, ato do ju ndjekin, ju do jenë me ju. Nëse një profesor është shumë i mirë, e kalon përgjysëm, do të sjell materialin që kalon përgjysëm, përfundoi e ti. Pra, çfarë do lloj shkencë qoftë? Nuk është vetëm biologjia, nuk është vetëm e jona, nuk është vetëm anatomia. Nuk është vetëm genetika ku unë dua, se në fund fare, askush s'më ka pyetur çfarë do të rina. Ore që ta kuptoni ju e di çfarë do të rina. Për mua fuqia nuk është të kesh jesh drejtori i bankës botërore. Unë nuk e dua atë. Është një copë letër shifra që janë të ndërtuara nga njerëzit. Njerëzve i kam dy këmbësh. Unë dua database në ADN-ve. Unë dua të panjohurën. Kështu jam rritur, këtë kam dashuruar. Çfarë dua unë? Unë dua të ndryshoj shprehjen genetike. Ky është pushtet. Dhe me shumë pushtet, në vëllim për pëmë për sot. Kalofshi sa më mirë, tungë. Po, pyetje personazheve nga pamfleti. Cilat janë prioritetet e tua në jetë? Një podcast nga Anja.